Reshjet e borës të rëna gjatë dy ditve të fundit ka nësjelë vështirësi për kalimin e mjeteve në disa fshatrat të bashkis Devol. Dretorin dërmarjes të shërbimeve publike pra kësaj bashkije Florent Zyfi bën me dje se pjesa me madhe fshatrave janë të hapura. Progr, Baban, Tren, Graz, Hoqisht, Cangojn, Vërnik, Menkulas, Kapshtic, Miras janë zona ku kalimi automjeteve mund të bëhet pa zingjirë. Fshatrat më të thella si Vidohova, Rakicka, Arza Sinica, trashësia e borës ka arritu në 10 cm. Aktualisht nga nërmarja e shërbimeve publike, popu punohet për hapjen e këtyre rrugëve, por kalimi është i mundur vetëm me zinxhir. Brenda në qytetin e Bilishtit aktualisht, edhe pse rrugët janë të pastruara, vihet re prezencë akulli për shkak të temperaturave të ulta. Kriposja është bërë që në momentin që ka rënë bora e parë. Nga ana e bashkisë Devoll ju bëhet e të gjithë qytetarëve që të tregojnë kujdes, si këmbësorët dhe përdoruesit e automjeteve nga prezenca e akullit në rrugë. Për sa i përket situatës në bashkinë Kolonjë, edhe këtu ndërmarrja e shërbimeve publike ka bërë hedhjen e kripës si brenda në qytet ashtu edhe në rrugët rurale. Drejtori Ermal Zylfo, kontaktuar nga rëtë shëkor që a shprehe se brenda në qytetin e Ersekës, situata para qitet e qetë. Rrugët janë të gjitha të hapura dhe nuk ka prezencë akulli që të përbëj problem si për mjetet dhe këmbësorët. Trashësia e borës ka arritur në 5 cm. Fshatrat e kësaj bashkije janë të gjitha të hapura dhe të kalueshme. Komuna Qender Ersek, Komuna Barmash, në fshatrat, në Vosel, Kajinas, Borov, Gostivisht, Tac, Starje Rehov, janë të gjitha të hapura. Problem është hasur vetëm në fshatrat, Kurtas, Qina, Maradovickë, të cilët e kanë vështirë komunikimin me qytetin e Ersekës për shkak të dëmtimit të një rëskëm të urës o orgockës. Mundësia e kalimit për në qytet është për mes fshatrave rada një mësiqë, ku kalimi mund të bëhet normalisht pa gjirë. Grupet e punës janë në teren, si punojës e të bashkis, ashtu edhe nërmarja e shërbimeve publike. Reshet bore do të vjojnë të bijen edhe në ditët në vazhdim, daj dhe kujdesi të reguar duhet i jeti matë, si domos përdorimi zinëgjirve në akse të cilët kanë qënë problematika.